Kam dëshirë me i qu prindrit në haxh, gjysmën e dollave i kam ngumbulluar, por gjysmën tjetër mendoj të hynë në borxh ose në kredi. Me hynë haram që me adhuru Zotin. Kredia është haram. Si mund të hysh në kredi me qu prindrit në haxh? Nuk përbën sens, fare, as fetar, as logik. Ndërsa me hynë në borxh, prap problem është, të hysh në borxh se do me qu prindrit në haxh. Kjo e dyta mund të bëhet, nuk ka asnjë problemi, pa e para është kategorikisht e ndaluar, absolutisht.